Më falë. Më falë, të betohem që nuk tash çfarë po shikoje. Nuk është çështja të çfarë po shikoja. Thjesht nuk trokisni asnjëherë. E keni bërë si shtëpinë tuaj këtu e keni bërë. Dora. Më jam mami. Zot, nuk më besohet që po e bëj këtë bisedë pikërisht sot. Dëgjoj. Unë e di që ti tani je në një moshë kurioziteti. Ha? Edhe kjo është normale. Ashtu si që ndodhë njerëzve përgjithsisht. Kanë një përqasje kundrejt jetës, kundrejt në ndjesive tyre, për jetën, për të. E kupton? Do ma përmbledhësh me më pak fjallë, lutem? Do me thënë ajo që duhet të të themun është që vjen një moment në jetë në njeri ju ka të reqe kundrejt njerëzve tjerë. Është normal, zemra ime. Do me thonë, në disa raste. Ama ka rast, Dora. Mami, mos më thoj që tani po më bëna të bisedën tipike në nënbi. Nuk më duhet, Toma. Thjesht po shikoja ca gjëra që... Se i di këto ti? Më qetësove, vërtet nuk dija që të thoja. Mi, nuk e që të thuash, po thjesht trokit pare se ty është kaq. Falënderit. Ja, kujke. Do të trokas. Dora. Më falë. Një gjë nuk kuptoj, pse nuk e shikoni asnjëherë atë tabelën aty? Trokit pare se të hysh, kaq. Ska ta bësh shpirt. Qënë si ka? Dora. Unë e di që ti të një e në një mosh kurioziteti. Edhe është normal. Sepse vjen një moment në jetën e njeriu që si gjithë njerëzit e tjerë kur vjen ky moment, kanë atë përqasjen e tyre përkundrejt jetës. Babi, të drejtën, sa kohë ju morën këto provat me mamin, ha? Zemra, shiko, unë e di që ti me siguri ishe me një çun. Edhe është normal. Çfarë? Është normal, është normal. Po po e morë vesh se kush është ka për të bërë. Po ti di. Oh, babi! Ti nuk lejon një çurrave të qetmet me vajzën time të vogël. Nuk jam aq e vogël, por gjithsesi nuk po flisja me njerëj. Dora, ca gjëra ne prindrit i dim. Mos kujtoni se nuk i dim. A? Gjelo ju njoj më mirë nga sa e njihni veten ju. Mirë. Çun pra është. Pa çun është pra çun, po është një çun që po përpiqet të fryjë tullumbace, kaq. S'ka pun tjetër kë? Së më bash gallat. E qa pën kë? Atëherë, ky duhet fryjë tullumbace për një kohë të caktuar. E qa fiton kë? Shënimin e emrit të ti në librin Guinness, pra ba? Kaqë? Zë më papak është të shënojt e emri në librin Guinness, ha? E këta shura. Ahu! Jo, shumë, 15 sekonda. Na duhet të pak të në kapim 4 sekonda për të lumbat. Hajtë. 3. 2. 1. Stop! Jepi, jepi! Je më i miri, më i bukri, më i forti! Jepi shet, jepi shet! Ha, ha! Ja, ja, 13. Jo, mire, kemi përmirësime, po duhet të jetë si më mirë akoma. O, Jaglin, mos ke gabim ato mjetet më burë. Provoj me kronometrin e telefonit, tullin. Po, me ato do dhe më kejshë. Në duhet një plan. E, po si kur të marë frim dy herë, edhe të nxerë një herë. Po, po kjo është si kur të marë është vetëm një herë thellë. Po,
Po si kur të marrë frumë thejo. Ta mbaj fort. Që tali me vrullë pastaj. Mund funksionoj, shef. Vetëm kujdes. Kujdes mos bjetë fikët, se ti e di që je i pazvëndshëm në zë. Amar. Je gati? Tre. E ke mirë. Shumë mirë kam, 0-0. Dë. Prit. Përqendro. Një. Start! Jepi, shef! Jepi, shef! Fush! Shtyj! Fush! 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 Shtyj! Fuck! Me që prindri ta nuk din trokasin, dhe i dashur, do mësojnë me të keq. Po të kam në shpike një herë. Zotima, nuk është shpike, është tjesht një tel që përcon pak koren. Po ti sot e gjete, kur ka fikin e mami? Ushtë më mirë, more, do ketë një kujtim më shumë. Okej, po tani, që ndodh me këtë? A, me këtë sëndi, provoje. Ndrodhi! Vërte? Shpija ime. Qa po ta kap prap? Më kap prap? Dhe të më provoje. Më kap prap! E vërte? Mëtra nuk e di, provoje dhe njerë se ndo shta me dy herë dhe zbënda. Ua... Edhe me tre të kap të mi! Ua, me kapi! Po shqiptar të mi, unë që këtej! Ua, e kjoj! Mirje? Sa vërti ke vëmë kësajt një? Sa një qak mak me drejt, mo. Po, men, men t'vi. Vërte, të ke? Dil këte i dil. Apo, apo, apo. Motra, dhe gjo, unë duaj që tavolina sot jetë perfekte, e? Tavolina perfekte për motrën perfekte. Me që jemi të perfekcioni, salata ruse nuk më pëlqenë fare aty në mes tavolinës. Bela, po unë me zi e bëra. Nuk po festën vit në ri, është ditëlindja ime. Ditëlindja jote është një vitëri për të gjithë ne, kështu që salata ruse duhet jetë pa tjetër. Nuk e di tani se si më duket, është e shëmtuar. Ua, Bela, po unë me zi e bëra. Është e shëmtuar, moj. Bela, të kam motër të dua, po mos fol ashtu për salatën ti me ruse. Wow! E keni spostuar prapë. Sa aromat mira, Bella! Kemi gatuar në të dy? Vika sira o do toalet. Edi, nuk përdoret për ushqimet kjo shpreje. O, Edi, dëgja, do më përgjigjesh sinqerisht. Cila është gjëja më e shumtuar në tavolin? Në tavolin? Ajo njolla aty? Ajo është përsyrën e keq, nga pjatat e kam fjallë. A, nga pjatat, atere... Sa-sa... Lëllëla... Salata e qa... Salata... Salata ruse, Bela, është e shëmtuar. Si mori që nga e shëmtuar? Ua, vërtet me gjerë të asie është e shëmtuar, Jomi. E di? është e shëmtuar, Bela, shumë e shëmtuar. E di? I njëri u i fundit që do t'i kërkoja mendim, po duke qënë se këtu jemi tre, të takon ty vendimi. Êshtë apo jo e shëmtuar? Mua? Po së sare hati isha në shpion, së më kërkon të njëri mendime këshu dhe vendime. E di, ka ditë lindjen, no? Ka drejt Bela, ka ditë lindjen, dhe me që unë jam personi fundit që ti do i kërkoje mendim, Bela unë them që salata ruse është e shëmtuar. Do t'a kërkosh ti, po s'ke për t'aj gjithë. Ja se zbukurojnë pak pas taj. Bela, po fëshim vjeq. Falim dhe. Pesh rash aty. Fitore! Më lejoni të heqë kapelen, edhe përse nuk kam kapelen, po në qofë se do kishë, do t'a i qa nështë që i respekti. Po, e mërë një kapelen, mërë se një herë, për një rafon një rafon një rafon një rafon një rafon. Po për si kur e kam, shef, më lejoni të heqë kapelen në respekt të punës tuaj të paloshme. Parem dhejtë, përse është nevoja. Vdikja mërë, por. Një vlejti, një vlejti, një vlejti shumë, madi.
E si tani e shofë emrin tim ke libri Guinness. Albert Kuqizi, njeriu që friu më shumë tollumbace për 2 minuta në botë. Ja, ja, ja. 119 sekonda. Hape, hape, hape ta shofë, hape. Shef, sikur ta kishim bërë, ta kishim bërë dhe një dubël tjetër për siguri. Po një herë vjen njeriu në momentin e duhur, në vendin e duhur, në gjendjen e duhur. Nuk bëhet më ajo. E di pse them. Nga që se keni pasur mirë jakën e këmishës. Edhe flokët nuk është e keni pasur në formën e duhur. Po po në një madhe maja glendej, e rëndësishmë është vepra. Sa shumë të lumbace, kemi fryrë një një kore kore. E, imagino, sikur kjo për shumë të ishte e shoqëruar, edhe me jakën e këmishës bukur drejt, edhe me flokët e lëpira me gjejt, do ishte një mrekulli. Ka mu një gjejt të këzyre të asien? Qa, ke vrejtë për flokët e midi? Po jure jo, po po themë sikur t'i kishe me gjejt, se i ke kështu vetë me lakë. Jaglin, ka nëjë problem që s'po ma të rëkonti mua? Një të vogël fare. Sa kjo... Tapa e objektivit që haruam të ishtim kur filluam të gjironim. Më vjen shumë keq, shef, por nuk kemi gjiruar asgjë. E glin, mi e pime ndim. Po, shef, po, po. Nëse nuk të falë dot, si të dënoj? Me gjithë qef, po teknikisht nuk mundeni. Sepse kronometrimi i fryrës e të lumbacave nuk përfshihet tek puna për cilën unë paguam. Pa. Po, pra. Po, pra. Po, unë kam besim që ti mund t'ja dalë, shef. Sepse ti je i fort, ti je më i miri, ti je më i bukur, shef. Gati, reset, tre, dy. Po, nuk dua të vdes ka i shpejt. Jam shumë i bukur për t'i kur ka qiri. Nuk do vdes është më jo, si një shok elektrik është. Oh, jo, jo, vdi qa unë, mbarova, vetë mami më gjallë mua. O, ma! Tjum! Shok. Si me të pushaj si, unë nuk lëviz dot. Mua më pjetë ujë, që të bëjt ani? Njërë, du të cilën ujë vetëm dhëlle. Po pasaj kur pi ujë unë, kam nevojt në fërkoshi qikse, se më dhemi gjithë trupi mi. Fërkoj një, dhëlle. Hajtë, fërkoj qik, a vash! A, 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 fërkoj, o, o, bravo, o, si i pas këtë duhet si mami mi. E, motra, po, edhe psikologikisht jam i shokuar. Do më lexosh Harry Potterin? Jo. O ma! Këdo? Vetëm vëllimin e parë dhe dytë, mi motra. Edhe kjo të vla, sot e gjeti të vëno, që ka mundit lindjen. Se po ndër do të një përjashtim. E, ndoshta ka harruar, Bela. Jo, nuk ka harruar. Me shkujt, ndeshjet e futbolit si harojnë asë një herë, di. Po pa ti ditin dje partnerja e harojnë gjithmonë. A vash, mi gjerë të vash, se nuk është situata ka që kuqezi. Bardezi e di, jo kuqezi. Po, si do qoftë, si do qoftë. Nëse ne me shkujt harojmë gjëra, do thotë që kemi shumë pun të rëndësishme për të bërë, sepse në ngarkohet truri. Me gjithë të këtë rast, unë jam i sigur që Berti nuk ka harojnë. U këpute në pun ti dhe Berti, keni fati në planetit ndor ju. Pse mirë personale? Unë t'u ta kujtova salatën ruse, ja. Sa ma caron kur e bën këtë? Kur bën qëta? Kur nuk e qëtua dhe kapesh me detaj e koti. Sa mirë mjeti mua? Asti një fare. O? E më lejot prezentohen, zonjush Gerta, unë quem Ed Kuqezi, vllai Bert Kuqezit dhe kunati Bela Kuqezit. Edhe unë kam ditëlindjen. Ke motë rëndi? Ke dhe kunatin! Lashtu qa ke, qa ke, se ma nëzirë muaj natë që povënohet Berti Kot. Si, povënohet Berti Kot? Jo, nuk povënohet Kot, në sezi që pse ma nëzirë ti muaj natin, e kisha me... O, zoti, mas ju meshkujt. Me meshkujt qëfar, Miger, da si jemi në meshkujt? Kot fare. O, ashtu? Mirë, nëse në meshkujt jemi kot fare, ju femrat, disi i rive për ja? Jeni... Kotën kotin. Ishtë palos të fantazin tani. E, kam ditindjen. Po, pra, po. Motra! Kunata, a më zërë e sigur ka ardhë bërë, tja se pa e marë në telefon. Ha, që shko situatë kështu. Ja e marë unë telefon të shti.
Telefon... Mos të është edhi, telefoni, mos kam dhe një... Pa, mama, ha! Qa drejqin ka kjoj tani? Tani e gjedit këtë halë kjoj. Ha, mo hedi, qa do? O Bert, po ku jem u la? Në zyrë jam, po fritu lëmbasë. Që po fritu lëmbasë? Në fritu më vla tani. Ma, mora është kjoj të shi? O edi, është e vërteta, qa kishe? O Bert, po fritu lëmbasë e vërteti? O edi, po të thash, po fritu lëmbasë, pra. Pa pse s'm the dhe mu, më Bert, mo? Edi, qa kishe? Ama, ha, këshu thu gjithmonë dikur duhet bëj lutje dhe pastaj gjithmonë harron. Ama Bert, mo... Edi pse morën telefon? Oj, nuk ta them fare. Do ta marrësh vesh kur të vish në shtëpi që Bela ka portuin ato shumë me ty sepse ti ke harruar që ka ditëlindjen. Çka ka ditëlindjen Bela? Sotë? Ja, nuk e ka ditëlindjen. Jo. Ama mi ha, e ka, e ka. O Bert, hajde në shtëpi se aty. Po i mbaj unë. Hajde po, po futet Berti. Mos do mend, u përgjigj. Edhe të dy shokët mbetën të habitur kur panë që buzqeshi, se mos e din ata që s'kemi leje ta përdorim magjinë në shtëpi. Kësaj vere do të kënaqem sa s'bëhet më me Dadin. Dadlin. Mirë, mirë, mirë. Faleminderit shumë motra që më gjendë pranë këto momente shumë vështira. Nuk ka problem. Se dramatizo kaj shumë, se shumë mirë do bësh. E, sa mirë do ishte. Po prapin motra, e ndjej që kam nevoj për një që, kam. Ja pra këtu jam unë qa do më shumë tani. Nuk thash njëri, thash një gjë. Për shembull? Për shembull, që të qetësohem, e ndjej që duhet bëj një garë me makina ta jo gjëja. Kush gjëmër? A i pa dy ytë pra? Jo, pse të shëron a i pa dy ty, e? Ma! Nërë. Të qimi! Më shtrig! Shpike i me fundit. Ama, ju thash, më ju thash, nuk povënohet kohët i shkreti se e bët, rezile bët. Thjesht povënohet se po blen një dhurat të bukur për. Që a i në thashe më sa them, po unë da thashe ti të qetsosh. E shikon Gerta që e kishe gabim? Do të pranoj vetëm kur të shodh dhuratën. Po pse një ka që mos besu se ju fërë? Ju meshkujt i gjallë një shumë besim në fakt. Jeni shtylla besimi një jetë tonë. Po tje, po e pranoke që ne jemi shtylla të rrë. Ure ti, Më kupton ti kur flasun? Përpiqen, Gerta, përpiqen. Zuat prapëm. Ajo, fëlloj. Po, qëpër ki ti? Je smur? Po, jo. Si po, jo. E, mos u bë merak, mami, e ka kështu si shok elektrik. Më ti. Në qëfar këni përgjitit në dhomi? Në mërësh me ca aplikime shkencore. Të tipit? Kur ta prekësh me dorën dhënë dhe shoshve. E, ka surpriz, pra... Që kemi gjithë me surpriz, asot. Sepse dhe babi do t'i bëj mami gjithë surpriz. Po, pra, pra ndaj u vënuam dhe ne. Do betë në keni bërë surprizit dhe ju. Si ka zotë jetë surpriz, do e cili babi. Do me thimin një pjesë surprizës babit? O, Gerta, a e shikon të farë familjet mrekullushme që ka? Kontrolove. Po, po. I sigur, da? Shumë i sigur. Gati, gati, shef? Gati. Tre, dy, një, go. U deshëm shumë ne të dy dhe çdo mëngjes na gjente të bashkë. E meritojmë vazhdashurinë, kur s'më ripranë, kur unë jam larkë. Por unë do të shkoj dhe po të mos vishë, se koha mua më kërkon. I the qytetit lam të mirë, më prit më the në telefon. Alo, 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 ty të dëgjonja, me zërin tënë të ngrohë, të unë prane donja, se fshe halum të rin, dhe në qas të thasht të dua dhe kjo ndohë, tek shdo njeri, të dua Bela gëzuar ditë lindjen. Bravo. Prit, prit, bajt. Të zemra, ajt të zemra. Gjithë nëse pa. Ha, ta? Erdhë, e gjithë shpinë. Ej, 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 nëse dikush këtu me ndonë, kjo vonova nga që harrova... Kjo është e sigurt? Do të gënjë. Sa bët këtë kjezi, apo si që e thrasin ndryshe, Albert Romantiku. Oh. Nuk e harron kur gjysmën e ti më të mija.
Po thot që ti vlen sa gjysma e ti. Jeta, a i po thot që vërtet Bela është gjysmake, po është një gjysëm shumë e mira më. Po them që është gjysma që më plotëson. Pa të cilën nuk do t'ishe kyqe. Ja, ja. Bela, kjo është për ty. Do të thoja gjithmonë po. Më thash. Jam kurioze ta shoh deri në fund. Çfarë është kjo? Ose bë. Edhe çfarë ka në të? Albert Romantiku do që ti ta zbulosh vetë. Hajde më. Kala Maja. Shikoni se si forcohet një lidhje nëpërmjet surprizave. Hm? Bravo, bravo. Hey, vedi ke frytë gjitha? Bravo. Bravo. Sa mirë që për shoh vetë se nuk do t'a besoj, po t'ma t'rodi. Romantiku. U qezi. Këto ke për gjithë ditën ti? Zemër të betohem është një këshkuptim. Ke frytë të lumbac, prandaj u vonove? Zemër më shiko, më duket se Jaglindi ka ngatruar videon. Unë të lëmbacit e fryo vërtet. Ashtu? Po, po, bile bëm edhe shumë dubla. Po kjo ishte para. O, Samir. Të betohem shpit, vërtet në mori gjusë më në ditës, vërtet frym shumë. Por, ku mori në telefon Edi, edhe më kujtoj që ti kishe ditë lindin, në të rola ku i thritë mëndis, edhe aty për aty pastaj, bëra surprizën. Ka këndura këndë të tonë. Edi të kujtoj. Kujtoj që farë? Këndin ti ma? Pashmë të? Thesh i edhe të rolak? Më falë, shpirt, po unë... Po ti qëfar, Bert? Të mori ko fryre atë lëmbacëve, edhe harove ditë lindjen time? Po, jo, dora e ka fajnë. Qa fajnë ka më më bë? Ha më, Mr. Reca, më tërgove në mëngjesët e videon ti. Kje fryre atë lëmbacëj. Po edhe? Si edhe? Odhe unë doja të fryre, këshu të thyre, atë rekorda. A i do të kuqezi? Do, shpirt. Ti doje të thyje rekordin e fryrës të lumbacve? Botrorin zemë, që të dalje e në teke, Libriginës. Edhe doje të bëje vetë. Sikuj! Mota! Mu mojë mendë këto! Shpejtë! Edhe pak? Prit! Familia Kuqezi, do të pushtojt botën! Se besoj që ndodhi vërtet e gjitha kjo. Gjithë e ka një familje, po jo si kjo. E, Gerta, kujdes me komplimente, se jam dhe unë pjesë e familjes, e? E di, e di. E thash me ndërgjegjet plot. Gerta, ti vërtet me ndonë që dhe unë jam i mirë si pjesë atjetër e familjes? Jo gjithmonë, po, ke edhe ti momentet e tua të mira. Cilat janë të ralla. Shumë të ralla. Shumë të ralla. E ndire dhe ti? Si tip korendi. E diti gjdo të tëtë ku në zë korendi të dyve një kohësisht? E di, do të thotë që... Mojdora! Nuk bëra gjë.